Të ndëruar shikues, përshëndetje, po takohemi këtë të martë në emisionin e pasdites Imazhi në Radio Televisionin e Kosovës. Do të flasim në pjesën e parë për cilësinë e ajrit në Kosovë, pasi që me afrimin e stinës së dimrit ne bombardohemi nga një ajër jo cilësor dhe që është absolutisht i pashëndetshëm për qytetarët e këtij vendi, në qoftë se marrim parasysh vetëm atë çfarë ka ndodhur dimrin dhe pranverën e kaluar në Kosovë dhe posaçërisht në Prishtinë, pasi që Prishtina ka qenë thuajse më ndotura në Kosovë. Do të flasim për këtë temë me zotin Ilir Morina, kryeshef i Agjencisë për Mbrojtjen e Mjedisit të Kosovës. Mirë se zotin Morina. Mirë gjeta. Zotin Jakub Gashi, zoti Gashi, ju keni një laborator që matni cilësinë e derivateve të naftës. Do të flasim për këtë se sa derivatet e naftës po kontribuojnë në ndotjen e ambientit në Kosovë dhe me profesorin Zeqir Veselaj, njohës profesionist i çështjeve mjedisore. Mirë se erdhët. Mirë se gjejmë. Zoti Morina, nisim me ju fillimisht si e kemi pasur dhe si e kemi gjendjen këto ditë të para të ftohtit mesatar, po e quaj kështu, me ndotjen e ajrit. E the shumë bukur, varemi shumë prej klimës, kushteve atmosferike, klimaterike, ende nuk jemi futur në fazën e ajrit të pashëndetshëm, jemi në mesatar nëse në zonën e verdhë mbas gjelbërtës. Ne i marrim mesatarët ditore, po vitin e kaluar ka filluar më herët. Mirë, por nuk do të krenohemi me këtë punë, sepse presim ditë smogut, ditë rënda, dhe mendoj që e kemi bërë një plan të veprimi që do ta shpalosin të premten, ministja me kryeministrin, edhe ministrat të tjerë të lëmive që lidhen. Ajri gjatë gjithë vitit, në qoftë se referohemi shkarkimeve dhe raportimeve që janë bërë, ku Kosova B ka pas tejkalime non-stop gjatë gjithë vitit edhe verës, me shkarkime, kurse Kosova A, në fakt, termocentralit e Kosovës A, pas vendosjes filtrave në këtë vit kanë pas thuajse asnjë tejkalim, që është për mrekulli dhe e ka thyer atë tezën që nuk ja vlen të investohet në filtra 10-15 milionë euro, sepse Kosova do të largohet. Ja vlen edhe për 3 muaj nëse funksionon. Le më që ne e dim që edhe disa vite nuk do shkatërrohet, sepse 2017 ka qenë viti i fundit i saj sipas marrëveshjes së Athinës, Traktatit të Energjisë. Kështu që ato filtra kanë ndikuar pozitivisht, po nuk janë vendosur në dy njësitë e Kosovës B, dhe normal që është një ndër ndotësit që vazhdon të prodhoj ndotje. Si kemi pasur parametrat deri më sot? Parametrat gjatë 3 javë ne jemi duke i vendosur në vefashën e Agjencisë Mjedisit, e gjenit e ajo skedina e ajrit. Ne kemi mesatarët të kalimet, për shembull gjatë ditës së djeshit kanë qenë 59.4 mikrona për metër kub të cilësisë së ajrit në stacionin e oborit të ndërtesës Rilindja, kurse në oborin e Institutit Hidrometeorologjik janë 2 stacione më moderne, teknologjia e fundit edhe të kalibruara së fundi këtë vit, ka qenë 44.2, do me thonë mesatare nuk është tejkaluar. Mirë, po kjo do me thonë që në orë të caktuara s'ka pas tejkalime. Për shembull në 12 natës, koncentrimi i PM10-shit dhe PM2.5-shit ka qenë 150 diçka që i bie në fushën... Teknike dhe të kuptueshme për ju, po për opinionin e gjerë. Që do të thotë që ka qenë ajër i pashëndetshëm në orën 12 natës, pastaj në orën 1 ka pas ramje, ka qenë prapë mesatare i ndotshëm, po jo i rrezikshëm ose i pashëndetshëm. Në ora 4 të mëngjesit është ngrit ndotja, pastaj ka pas ramje dhe nuk ka pas tejkalime gjatë gjithë ditës. Për dje po flasim. Kurse përshëndrimet të tjera, në oborin e Rilindjes, kemi pas diku rreth 1 dhe 2 natës më shumë ndotje, ka pas ramje dhe pastaj është ngrit në ora 9 mëngjesit ndotja, ka pas prapë ramje, mirë po në përgjithësi tejkalimet kanë qenë ishin në 70 mikrona, që i bjen prapë në të verdhën dhe në të gjelbërtën, jo shqetësuese. Por jo edhe e shëndetshme. Është ndotje e akceptuar në bazë ligjeve të Kosovës dhe direktivës europiane dhe të normave të lejuara. Mirë po,
Ne fatkesisht ende sa arritëm ta krijojmë aplikacionin dhe softverin që do ta shihnin në përgjithësi. Të flasim pas pak. Jemi rrugës. Profesor, para se të nisim emisionin, ju kërkova që nëse mund ta dim tash çfarë cilësie të ajrit kemi në Prishtinë, po flasim. Nëse mund ta demonstrojmë sërish, sa ishte 68? Ishte 68 me indeksin e kualitetit të ajrit, të cilin e monitoron njësia monitoruese e ambasadës amerikane. Po ajo e mod vetëm PM2.5, që për efektet të shëndetit të njerëzit janë ndotjet më të rrezikshëm në aspektin shëndetësor, se sa këta tjerë parametra që i përmendi Iliri, sepse këto thërmijat e imta, PM10, thërmijat e imta me dimenzione 10 mikrometra dhe PM2.5 janë më drejt për drejti atakuese të shëndetit të njerëzit. Përderisa PM10, kanalet e frymëmarrjes kanë mekanizma që e ndalin. PM2.5 depërton direkt në mushkëri për shkak të dimensioneve tepër të vogla. Çka janë këto PM2.10? Janë thërmia të ndotësve të ajrit të përzijara me lagështi. Thërmia që formohen nga konglomerati ndotësve në ajër, dhe këto depërtojnë direkt në mushkëri dhe mund shumë lehtë pastaj të depërtojnë në sistemin e qarkullimit të gjakut, duke i shkaktuar gjitha ato efektet shëndetësore, problemet e organeve të frymëmarrjes dhe këto. Ka pas disa net ku janë të kalu, do të thotë kur në orë të caktuara kemi kalu në ngjyrën e kuqe, mbasi po flasim me ngjyra me ngjyra sipas koncentrimit të ndotësve, e kanë të kalu, por është faza, do të thotë fundi nëndorit, dhjetor dhe janari pritet kur t'jena e zona e pikut, kur shkarkimet ndotëse në ajër, dhe sidomos të më problematiket, do t'ja arrin majt e shkarkimeve të veta. Është mirë me qenë se tash po dihet kur është periudha, kur institucionet duhet përgatiten për këto, që t'i marrin masat e veta. Iliri përmendi një plan veprimi të ministrisë, por e që unë kisha dashur në misionin ju të adresoj, kishte qenë ai plani veprimi duhet të jetë plan edhe institucioneve tjera. Kur them institucioneve tjera, duhet i përmend ministri tjera, të cilat i ndikojnë kësaj gjendje, por po e shoh sidomos një neglizhencë nga ana e pushtetit lokal. Komunat shpesh po sillen sikurse kjo ndotje nuk është ka ndodhur në territorin e tyre. Dhe gjithmonë e adresojnë punën te Ministria e Mjedisit që ata duhet mirën me këtë çështje. Edhe raporti i Komisionit Evropian, raporti progresit i fundit, e ka potencuar se institucionet duhet të përgatisin planet të veprimit për periudat kur priten ngritjet e shkarkimeve të ndotësve në ajër. Ka pasu edhe një letër nga Ministria e Mjedisit duke në fillim të vitit kaluar që të përgatiten, por të paktën deri sot nuk është pa që ka ndonjë plan se ta zonë se si komuna Prishtinë do ta përballoj këtë pikë. Do të flasim profesor se si ta parandalojmë këtë, por flasim fillimisht për atë se kush janë shkaktarët që po krijohet kjo ndotje, dhe sigurisht kemi një numër enorm automjetësh, shumica prej tyre po themi kështu janë goxha të vjetra, zoti Gashi, dhe cilësia e naftes dhe derivateve nuk është lavdruar edhe aq shumë në Kosovë ditët e fundit, viteve të fundit. Sa po indikon, sa po kontribon kësaj ndotje të ajrit edhe kjo çështje? Jashtë ndotësve të tjerë, me qenë përmenden edhe më herët, ka në sa i përket regionit Prishtinës sillen diku rreth 280.000 automjete, me sa di, ose në komplet në Republikën e Kosovës janë rreth 500.000 makina. Cilësia naftës ka pas hezitim, domethënë prej vitit 2011 deri sa unë jam i autorizuar për kontroll të naftës, nuk është kontrolluar më tepër se 1%. Ka raste kur kur është kontrolluar 0.3% ose 0.2%. Edhe kjo është një hezitim edhe nga vetë institucionet ose Ministria e Tregtisë për që të ketë një kontroll më të rreptë të cilësisë naftës. Po edhe kjo mund të jetë një ndër shkaktarët kryesorë ose ndotjes të ambientit, ku mund të sillet 40 ose 50% si ndotës i ambientit. Vitin e kaluar është marrë një vendim për konstatimin ose analizimin e lirimit të gazave tek makinat. Gjasi është kalu përsëri edhe kontrolla derivateve. Është e kotë nëse matet lirimi i gazave tek makinat, derisa nuk ka kontroll cilësisë derivateve të lëngta të naftës. Ka filluar kohën e fundit një monitorim i pikat të karburantit,
Ku me udhëzimin administrativ 01/2017, dikon për benzin janë 18, për dizel janë 19 parametra, deri sa në laborator nuk kërkohen më tepër se 2-3 parametra të analizohen. Domethënë ky monitorim është gjysmal ose s'ka fare kontroll. Kem has para disa vite kur ka qenë një projekt i Bashkimit Evropian, një investim. Ju thoni që 40% kësaj ndotje kontribon? Kontribon edhe lirimi gaza nga makinat. Zoti Marina, nuk është pak. Ne dim që transporti dhe automjetit Kosovë janë në gjendje ku mesatarja është e vjetësisë 18 vite. Një vendim i qeverisë tepër i gabuar. Nëse flasim vetëm për Prishtinën, në çdo kohë rrugët janë të stërngarkuara. Po tash problemi është, ka qenë edhe strategjia evropiane për zero shkarkime nga transporti, zero aksidente dhe zero ndalesa në qarkullim. Të trija nuk rregullohen nga një ministri të caktuar, po nga shumë organe secila do ta kryejnë punën e vet. Në qoftë se dalim te automjetet, ekziston një rregullore, udhëzim administrativ i nënshkruar nga qeveria dhe në fuqi vitin e kaluar, fillim vitit kaluar, ku ka qenë një dakordim ose një ulje norme e ministrisë tonë, një çurje pe e ministrit mjedisit ndaj ministrit të transportit, dhe ajo rregullore i obligon të gjitha kontrollat teknike që të lëshojnë certifikat ekologjike dhe pullën ekologjike në xhamin, në anën e djathtë të xhamit të automjetit të lartë sipër, pasi që të kontrollohet shkarkimi. Po, pasi që kontrollohet shkarkimi me pajisje që shumica e kanë, kontrolla teknike, dhe pastaj në qoftë se te kalon, sepse janë anekset me Euro 3, kemi toleruar Euro 3, sot prodhohet Euro 7 që në Evropë, ose Euro 6 që është në fuqi, dhe ne kemi toleruar vitin 2000 ose 95-2000 automjetet vjetra me Euro 3 dhe mundësia e atyre që kanë automjetet vjetra prej viteve 90 me Euro 2 të ndrohet katalizatori. Është diçka e thjeshtë, diçka që kushton pak, po normal që ndotësi do të paguaj. Dhe Ministria e Transportit ka qenë obliguar që një pilot projekt 5 dhe 6 muaj të na tregoj sakt sa automjete kanë kaluar ose s'kanë kaluar testin. Dhe ata nuk e kanë përfunduar dhe kanë shuajtur nuk po implementojnë. Ministrja Reshitaj me vullnetin dhe aktivitetin e saj është takuar me ministrat rend, të parën e ka thirrë transportit, normal me këshilla dhe rekomandimet tona, sepse e kemi përgatitur planin e veprimit që një muaj për gjithë institucionet që tha profesori, jo vetëm për ministrinë tonë, se mas pak të kemë punë ministria jonë. Ministri Lekaj është zotuar që do ta implementoj këtë rregullore. Neve nuk na interesojnë populata dhe sa automjete që i duhet automjeti, sepse automjete vjetra janë jo siguri në... Po intereson mbushja buxhetit, zoti Morina, sepse po lejohen të hyjnë automjete veta për buxhet. Gabimi ka qenë që është lejuar të futen në Kosovë automjete pa kufi të prodhimit. Tani kanë kthyer prapa të vendimin 10 vjet, më herët ka qenë 8 vjet, pastaj u bë 10 vjet dhe u largu. Po, ka qenë gabim shumë i madh për arsye se përfitimi i qeverisë ka qenë vetëm 2 milionë euro. Për atë lejim, humbjet ka qenë 100 miliona euro dhe shëndeti i popullatës. Kena reaguar si agjensia e mjedisit, po njerëz nuk po i mbajnë mend. Kam reaguar edhe zyrtarisht edhe publikisht. Kjo ka edhe një çështje tjetër, profesor, sa nuk po e them në term pejorativ, po sa është ndershme që edhe ata që bëjnë biznes me karburante që të mos përfillin këto elemente të sigurisë në dëm të shëndetit të qytetarëve të vendit. Iliri përmendi një çështje që shpesh po ndëgjohet dhe nuk po vjen mirë që po ndëgjoj, që Ministria e Mjedisit gjithkund po lëshon po tregohet më tolerante ndaj resorëve të tjerë, qoftë e përmendi punën e transportit, qoftë një tolerancë ndaj kekut, te kalimin e parametrave, një diçka që nuk duhet ndodhë, sepse përderisa kjo do të ndodhë, do ta kemi këtë situatë. Do të thotë janë dokumenta, janë ligje që janë pru së bashku me gjitha ministritë e linjës. Çdo ligj së pari kalon në qeveri, pastaj kalon në parlament. Dhe në momentin që kalon, ai bëhet obligativ për të gjitha institucionet dhe nuk ka më tolerim aty për hir të asaj, po për hir të saj, sepse janë disa momente që në fushën e mjedisit zgjidhjet afashshkurtra, siç përmendi këto me ndryshimin e kufizimit, sjelljes veturave të importit të tyre, shkaktojnë pasoja afatgjate, të cilat është vështirë të kthehet. Dhe ato pasoja afatgjate është ka i pëson shëndeti i qytetarit.
Prandaj është më mirë që të fillohet sa më herët me mos tolerancën në këtë aspekt, se sa pastaj të jepen miliona e miliona euro për shifrat e institucioneve të shëndetit publik janë alarmante. Dhe ato shifra të smundjeve, të incidencat smundjeve e ka një burim. Dhe burimi gjithë indikatorët qojnë se është kjo situatë e rënduar e përbërësve mjedisorit dhe jo vetëm e Ajrit, se kemi temë sot, po njëta është edhe me ujnë, edhe me cilësinë e tokës për i cilës se marrin ushqimin, do të janë të ngarkuara që po reflektojnë në një shëndet të rënduar të kësaj popullate të varfër kosovare. Po, me që ju vini nga sektori nga biznesi i natës atër, po pyes për këtë se sa është ndershme që të bëhet kjo gjë në dëm të qytetarëve të vendit, të shëndetit qytetarëve. Unë kisha dashme ana shkalu se me kursy Ministrinë e Planifikimit Hapësinor, Ambient. S'ke qenë kursesh askën, po përflasim për të mirën e qytetarëve. Me qenë se mas paku mund të themi është fajtor. Profesore e përmend edhe më herët janë ministritë e linjës, cila do të kenë përgjegjësi. Momentin kur hartohet një ligj, është obligativ për ministrinë. Ministria ka obligim rujtjen e popullatës, qytetarëve, pavarësisht interesit ekonomik të kompanive të caktuara. Deri më sot s'kem pa një vullnet nga inspektoratet përgjithëse për kontrollim të cilësisë ose monitorim të gjenës. Dhe është me cek më herët ka raste para 2-3 vite nëse zgaboj. Ka qenë një projekt, një donacion i Bashkimit Evropian për mbledhjen e vajrave nga Danubi, prej Serbisë. Dhe njëjti kontingjent është fund Kosovë në emër të Mazutit, është djegë. Mungesa e kontrollit ty t'jep hapësinë edhe ke kriju si shtet Kosovë një deponi kur është fut çdo gjë pa kontroll. Ky është një proces zinxhiror i cili do të respektohet nga Ministritë e Linjës, përfshirë Ministrinë e Tregtisë, Ministrinë e Infrastrukturës, të krijohet mekanizëm i kontrollës edhe secili të respekton ligjet. Kjo nuk është ndershme, por përgjegjësia është e inspektoratit, përgjegjësia është e ministrisë të vendos rregull. Çfarë cilësie atë kemi të naftës në Kosovë? Po, tash unë e ceka më herët prej 18 parametra, 19 parametra, në benzinë dhe dizel kërkohet 2-3 parametra. Ajo është pa kontrollu. Sa ta dim një cilësi edhe dopë që është. Se do më nuk, vetë fakti kur ikën shumica parametra, cilë kanë ndikim në ambientet, janë oksigenatet, janë aromatet, janë shumë elementi kimike, cilat ndikojnë në ambient, ato shkërkojnë parë. Si ka mundësi që ajo cilësi e naftës të futet në Kosova, kontrollohet? Kur hynë këtu? Tash nuk kontrollohet, ka qenë përmes trupave inspektuese, është manipulu me cilësien, futë është bëha përshkrimi analiza, përshkrimi certifikata dhe s'ka pos kur farë testa laboratorike. Nëse merren praktikat e Bashkimit Evropian edhe shtetet të rajonit, para importit kontrollohet cilësia e naftës. Po tek ne është bëha një përshkrimi analiza dhe s'ka pos kontrol. Edhe sot s'ka kontrol. Maksimumi i kontrollit gjatë importit është dikon 1 ose 2%, nuk e mrin. Ose 99% futet pa kontrol. Ne mendojmë që në qoftë se kontrollat teknike e lirimit gazrave implementohet ashtu siç e kërkon rregullorja dhe marrëveshja, se unë di që po ta vendosim Euro 6-in, asnjë automjet Kosovë nuk do të regjistrohet. A ka kërkuar ndonjë kontroll teknike që të zbatohet kjo kur dikush ka shkuar? Po kanë filluar, kemi informacione, kanë filluar, tash s'po duhet të lancojnë një informacion që nga një kontroll teknike kemi informacion që 90% të automjetëve nuk e kanë kaluar testin. Do të nuk e marrin certifikatën e gjelbërt. Çka është më e keqe që Ministria e punët brendshme e regjistron automjetet kur në fuqi është rregullorja që nuk regjistrohet automjeti pa këtë certifikatën ekologjike. Ende nuk e ka kërkuar asnjëherë. Këtu është plani i veprimit dhe vendosmëria e Ministrisë Mjedisit që po ma merr mendja është momenti i fundit dhe kemi për një me që do të marrim masa prej të premtës, kur ta lancojmë programin me kontrollën e cilësisë. Ta sqarojmë të çështje. Apo i bie kjo zoti Morina që shumë shpejt ato vetura të cilat nuk i kanë këto parametra nuk mund të jenë në komunikacion? Jo shumë shpejt, po në bazë zotimit ose në bazë të asaj që ne duhet të padisim ministritë e linjave, ata duhet që nga hëna të fillojnë kontrollën teknike sipas rregullorës fuqi. Të paktën për 5 muaj na tregojnë që ajo rregullore bën ose nuk bën. Ne e kemi dhënë mundësi që me implementu dhe pa e fillu implementimin nuk mund të thojmë që është e keqe. Për arsye se kemi toleruar 5 vite me radhë, e para është rregullorja e dytë. E para ka qenë fuqi që s'është implementuar fare me Euro 5 ose 6, me katalizator çfarë duhet. Po tani është momenti i fundit dhe kërkesa e fundit ku pjesëmarrës ose udhëheqësi i konferencës, i tryezës punës,
shumë zyrtare do të jetë kryeministri dhe ministri e mjedisit, e do të kërkojnë nga ministra tjerë që do jenë prezant, do të kenë fjalime, do të arsyetohen dhe do të japin zotime që do të implementojnë. Për ndryshe, shoqërinë civile, universitetin, të gjitha laboratorët, të gjitha kontrollat teknike do t'i ftoja që ta mbrojnë shëndetin e popullatës, ta ndihmojnë edhe neve. Nuk kemi nevojë të japim miliona euro të Ministria e Shëndetësisë. Ata s'kan bëjnë më shumë se sa të respektojnë, zbatojnë ato që janë fuqi. Ato vetëm të zbatojnë ato që janë nënshkruar vetë. Ministri i Transportit ka nënshkruar me dorën e vet udhëzimin administrativ që kena dërguar në qeveri dhe është miratuar nga 20 ministra vitin e kaluar. Edhe është në fuqi, kontrollat teknike nuk e respekton, duhet dënohet. Ose kontrollat teknike që nuk e ka dhënë certifikatën ekologjike, Ministria e Punëve të Brendshme nuk duhet më regjistru. Edhe mbjan keq. Do të interesohen për këtë çështje nesër nëse dikush që ka regjistruar autojet ka marrë certifikat që nuk kemi dërguar inspektoratën e mjedisit, nuk kanë çuar certifikat dhe nuk kanë kërkuar Ministria e Punëve të Brendshme certifikat. Sepse nuk dinë ndonjëherë. Që është keni ligjore e përditshme që një vit. Është jo vetëm një vendim i qeverisë, po është edhe ligji i Ajrit, edhe ligji i mjedisit që ka dalë nga parlamenti, nënshkruar nga presidenti, të cilët nuk dojnë të implementojnë sepse interesat ekonomike janë më të mëdha se shëndeti i popullatës. Profesor, po jap vetës të drejtë ta quaj absurde këtë pak a shumë. Është desha t'i kthehem një çështje, e përmendi Iliri Eurostatshin. Ajo që Kosovës i duhet që ajo që e vendos në rregullore, në ligjet e veta të respektohet. Ti kërkosh një kosovari sot të respektoj euro 6 dhe 7 është pak më tepër se utopi, sepse situata ekonomike e një vendi që është më i varfër në Evropë, ti pretendohet ajo, por ajo çka duhet ti kërkohet sekretar, po, është euro 3 dhe 4. Dhe këto janë gjërat që shumë lehtë të konstatohen në secilin kontroll teknike. Dhe këtu inspektorati i mjedisit duhet të jetë shumë agil. Do të thotë, nëse o vendos euro 3, nuk do të regjistrohet vetura nëse është nën këtë nivel. Kjo është gjërat janë më të thjeshta se sa nganjëherë po tentohet të bëhet, se është problemi i madh. Është edhe 100.000 dogana, vazhdim falë që ndërprej profesorin, doganat e Kosovës në këtë rregullore. Nuk ka dogan që çdo doganon një automjet që nuk e lyp librezën e madhe, thëmë ata, po folim popullor, që më na kuptu njerëz. Librezët madhe shkruajnë gazrat në momentin e fundit kur ai automjet është regjistruar në Zvicër, Itali, Gjermani ose dikun. Edhe ato gazra që janë te kalu, sepse normat i kemi njëjta, ajo nuk zhdoganohet, nalet, nuk futet fare në Kosovë. Ai ka nal në automjet, nuk e ka nal. Do të thotë këtu është problemi të implementimi i ligjit, të respektimi nga secili institucion në shkel. Edhe pse s'keni për padit zoti Morina. Nuk është ministri ta padit ministrin, po këtu ne do të vetëdijsohemi si ministra, si politika, si kryeshefa, si sekretar, si doganier. Marrim vendime se për vetëdijsim çdo ditë. Jo, është vetëdijsimi kryesor, është vetëdijsimi i vendimarrësve. Në qoftë se vetë nënshkruan në rregullore. Që është më e keq që vitin e kaluar se s'duhet më ia humbet edhe aktiviteteve të vitit kaluar, është marrë një vendim i qeverisë Republikës Kosovës, plani i veprimit për vitin e kaluar, që ka qenë më i thjeshtë se ky viti, këtij viti, edhe janë zotu ministrat, e kanë ngrit dorën, e kanë miratu planin e veprimit, asnjëri nuk e ka respektuar. Kjo është me të vërtetë të mërshme, deri ku të shkojmë nuk e di. Kjo është defekti permanent i vendimeve të qeverive. Da është ta më ndërlidhë me kryeshefin, ka raste për shumë kur është konstatu si nafta është cilësore. Edhe është vendosë dërgohet me një laborator analizë arbitrajit, jashtë shtetit është konstatua njëjta gjendje dhe është leju të shitet përsëri në treg. është leju me vedi komplet të inspektoratit përgjithës. Nëse fillohet, të duhet edhe falenderuar zyrën amerikane, që nga viti i kaluar ka filluar të alarmohet edhe situata gjendja e Ajrit, me qenë se ka qenë edhe vite tjera sigur. Vitin e kaluar ishte ajo, po ajo vitin e kaluar s'ka filluar të merren ose pasqyrohet përmes ambasadës amerikane. Lire përmeni ma herët jo, unë desha t'ju pyes juve, në qoftë se do të filloj të zbatohet kjo me cilësi më të mirë të naftës me të dy rregullore jetike për neve. Po, a kemi cilësi të tillë? A duhet të kemi, a mund të kemi cilësi të tillë të karburantësh? Udhëzimi administrativ 01/2017. Udhëzimet administrative përcaktojnë merren për bazë direktivat evropiane, standardet bashkërisht me Ministrinë e Mjedisit. Ideja është në qoftë se veturat e kalojnë këtë testin
e lirimit gazrave sipas rregullovëve të parapara, atëra mund të kemi cilësi karburantësh të tilla. Bashkim ka mundësi të ketë karburant edhe me qenë se kërkohet edhe me udhëzim administrativ janë sipas standardeve europiane, sipas direktiva, po praktika e mos kontrollit të jep mundësi të manipulimit ose të futet çfarëdo cilësie e dopt. Po ka mundësi furnizohet me parametra. Unë jam i bindur që cilësia, kontrolla e mirë e cilësisë karburanteve dhe kontrolla teknike reale dhe serioze do të ulte Ndotjen, nuk mund të themi përqindje të madhe, sepse nuk është pjesëmarrja e mjetë. Nga ky 40% që mund të bilin në 30%. Po një 20% do të ishte shumë e madhe, sepse ne jemi duke pretenduar tash në ndaljen e burimeve të tjera. Se ne u ndalëm vetëm një pikë. Ministria e Mjedisë ka kërkesa shumë më të madhe këtë plan veprimi i cili do të miratohet. Vetëm një, nëse keni bërë ndonjë statistikë, keni analizuar pak se sa vetura do të mund të dilshin jashtë përdorimit. Unë e thash inshallah nuk është që tha kontrolla teknike njëra prej tyre, po unë e di që deri në mund të jetë vetura 2016, se nuk e kalon testin sepse naftën e ka të keqe. Prandaj pyeta se duhet të ketë një simetri. Problemi tash është të fillojmë pilot projektin, të paktën implementimin fillestar, që me atë do ta kontrollojmë edhe naftën. Në momentin kur kontrollohen gazrat, ata e din, ata janë ata që po thotë kolegu, që po i tolerojnë këto, e din që do ta kenë një kontroll se nuk do të mund të ikin. Edhe atëherë hetuesia dhe organet tjera kanë ku të koncentrohen. Nuk pas ka fajet BMW X5 e 2016, që është e arne me gjitha kategoritë, po pas ka faj inspektorati Ministrisë të Tretjes. Sepse këtu tash pashmangshëm lidh një pyetje. A ka vend për prokurorinë në këtë? Sa dan prej sotit. Sa dush ne kemi përmend gjithmonë. Është problemi në bashkim se ne jemi të pagu çmim për litër nafte, po thuhet njëjtë me shtetet tjera. Të litër ne pagujmë 40 euro për makinë për me regjistru automjetin. Pagujmë edhe taksë ekologjike? Po, plus 10 euro taksë ekologjike. 3 milion, 4 milion euro në vit shkojnë taksë ekologjike. Ato euro nuk shkojnë për të përmirësuar cilësinë e ajrit ose diçka tjetër. Bashkim është edhe një problem nëse fillon kontrollat kërkohet lirimi i gazave te kontrolla teknike. Derisa s'ka kontroll të automjeteve, atëherë konsumatorët ose nga të makinave janë viktima. Se faktikisht një digaster i shtetit po lejon të futet një derivati pa kontrolluar derisa kënena po paraset problem. Një tollovi do të shkaktohet. Një tollovi do të shkaktohet, po më duket që fatkeqësitë popullit ton e kanë sjellë deri në një fillim i ri. Është fatkeqësi me vdek njerëz prej kancereve, ndotjes së ajrit. Një problem po u bën problem nuk zgjidhet. Kështu që ne jemi të vendosur. Ne kemi edhe deklaratat e fundit edhe statistikat e fundit që numri i rriturve me sëmundjen e kancerit është rritur vazhdimisht dhe sigurisht që kjo është një prej indikatorëve. Kam 1800 persona në vit që atakohen mund nga ndotja e ajrit ose 350.000 vetë në tërë Bashkimin Evropian. Kjo është alarmante. Ndotja, siç thoni ju, prokuroria do të duhet shkonte në qendrat e kontrollit teknik. Do duhet shkonte edhe në dogan. Do duhet shkonte edhe në institucione tjera. Ne kemi edhe një sektor që kemi themeluar për policia mjedisore, sektori i krimeve mjedisore, të cilët unë kam kolegë, bashkëpunojmë mirë, por duhet të jenë bashkë me sektor tjerë më të vendosur në këto aspekte, sepse çdo fushë mjedisore është duke u prekur. Po fusha e ajrit është duke e prekur popullatën me. Para prokurorisë duhet inspektorati mjedisor. Ose edhe inspektoratet për kafshë. Ne me situatën e monitorimit dhe të raportimit që e bën agjencia jemi të kënaqur sepse shifrat janë. Kosova ka monitorim perfekt. Nuk jemi që vuajmë për dorë. Ndoshta më të mirë. Ne jemi duke vuajtur këto pasoja në shëndetin e popullatës për shkak të mosveprimit. Nuk mjafton konstatimi i gjendjes. Nuk mjafton. Monitorimi nuk e ndryshon gjendjen, vetëm e tregon. Ajo që e ndryshon është veprimi i inspektoratit mjedisor dhe inspektorateve tjera, ata janë hallka parë para se të veprojë prokuroria që e përmendet ju. Ata së pari duhet të ikësin çështjen. Nuk do të thonë u krye misione. Pa e cek edhe do pika tjera, sepse janë të rëndësishme për opinionin. Po vetëm zotit Gashi t'japim fjalën, po. Është praktik kudo në shtetet e Bashkimit Evropian, menaxhimi ose kontrollimi i cilësisë të naftës kontrollohet prej Ministrisë të Ambientit. Këto është e kundërta kontrollohet për Ministrisë të Tregtisë. Për atyre që duan para. 90% të lirimit gazave ose ndikon në ambient. I takon Ministrisë të Ambientit, jo Ministrisë të Tregtisë. Kjo është edhe nuk e di edhe si ka mbet kontrolla. Problemi ju takon ambientit, takon gjithëve se gjithë jetojnë në atë ambient. Në qoftë se një ministër i Tregtisë ose i transportit
fëmija e tij kanë qelluar doktora. Ose familjar. I jetojnë në Prishtinë edhe nuk brengosën për shëndetin e tyre, atëherë normal që nuk brengosën edhe për të Sa tjerë. observova para pak javësh kur ministri e re e mjedisit tha që jemi duke punuar që të ndalojmë përdorimin e thëngjillit në pranë dhe po shohim që kjo nuk ka ndodhur fatkeqësisht në çose. Jo, ka plot që përdorin. Tash do të ndalojmë aty ku mundemi. Jo të njerëz fukaren, po vitin ardhshëm do të jetë ndaluar komplet. Po dhe fukaroja dhe i pasur njësoj ndodhin. Vitin, jo, nuk është njëjtë. Sepse kemi për shembull medresen, mos na keq kuptojnë ata, se ende kemi vu kontakte, kemi informacion e saktë që konvikti prej 200 studentëve nxehet, ngrohet me një gjak të madh nga thëngjilli. Ne kemi zgjidhjen për atë pikë ose 3-4 pika më të mëdha në Prishtinë. Drut e konfiskuara nga Agjencia e Mjedisit në 2 parshet kombëtare dhe drut e konfiskuara nga Agjencia e Kryeve do të shpërndahen, do të ndrohen me thëngjillin. Në qoftë se kryeministri i Kosovës dhe ambasadat që na kanë premtuar mbështetje i ndajnë disa mjete financiare, ne mund të ndalojmë djegjen e qymyrit dhe t'i zaventësojmë t'ju japim para, siç është duke bërë Shkupi sot. T'ju japim para të tjerëve që të blenë lanë drut thatë që është ekologjik. 100% jo, po është shumë ekologjik. Pastaj, në qoftë se e kemi pikun, 2 javor, smogun, që e njohim të gjithë, nuk ka erë, akshtijarit është shumë e madhe, temperaturat e ulta dhe çdo shkarkim me njëherë sillet aty, ne do të ndalojmë këtë vit futjen e automjeteve në fushë Kosovë dhe Prishtinë, do të angazhojmë gjithë autobusët dhe ka gjas, nuk e premtojmë, ka gjas që do t'ja bëjmë si Shkupi dhe Parisi vitin e kaluar, që gjithë qytetarët do ta kenë ato 2 javë pa parë autobusat. Ne do t'i paguajmë. Cila periudhë do t'jetë kjo? Parashihet? Alarmi kur fillon. Nuk ka data. Mirë, ne varemi prej klimës, prej situatës. Vetëm ta shërojmë. 2 javë, 3 javë. Këto mund do të ndikojnë pozitivisht. E kanë ligjearit e rregullon. Kur e shpall gjendjen e alarmit. Janë edhe këto me të kuqe. Në atë moment do të mund të ndërmirën këto mosa. Ja lejon krejt durët e zgjidhur ai kohë qeveria, ministria të veprojnë. Kjo e kuqja këtu nuk është ende, është e kuqe e rrezikshme, po ende janë edhe dyma të vështira. Po ne te kalojmë edhe këtë fundit, 1500 mikrona. E kur vim këtë fazë, këtu është alarmi vendosur, edhe normal që do të tentojmë që edhe tash po presim edhe kryetarët e ri të komunave, pak na ka pengu kjo punë. Inspektoratët kanë pas të komunave të identifikojnë ndotjet, ta bëjnë hartën, nuk e kanë bërë. Mbas vendimit vit kalum edhe të zotimit. Si vjet, unë kam themeluar një grup punues në agjenci bashkë me student dhe shoqata. Bile shoqata GAC dua ta falenderoj, ka ofruar deri në 200 persona dhe studentë që i kanë në dispozicion të bëjmë identifikimin dhe artët e ndotjes në çdo qytet dhe të veprojmë në ndosë të mëdhaj, ti kompenzojmë dhe jemi në fund zotim Murina dhe për qytetarët sigurisht është rëndësi. Nëse do të arrini që kur të vi kjo situata e vështirë, po themi kështu e alarmit të kuq, që ata të informohen saktë se kur prej çfarë, a mund të kemi dikun që ta dinë qytetarët? Gjithë e keni internetin në telefon. Po ka aplikacion për këtë çështje? Futeni në AMMK, Agjencia e Mjedisit, e keni çdo ditë derisa ta bëjmë aplikacionin si Maqedonia, që shpresoj për 2 javë, ta keni çdo minutë. E keni në webfaqe të aktualizuar çdo ditë gjendjen. Do të alarmohet, do të informohet me kohë, është pika kryesore që do ta bëjmë. Edhe me media, çdo mëngjes ju dërgojmë mediave gjendjen e ajrit për atë moment. Ju po premtoni që brenda 2 javësh do ta keni aplikacionin gati. Aplikacionin është të nderi në vlerësim, vetëm të mos na pengojnë ndonjë procedurë prokurimi, se ato janë probleme që ne nuk mund të ndërhyjmë, për ndryshe 2 aplikantë që janë njëri do të fitojë dhe do ta bëjë aplikacionin, sepse kroatët kanë dështuar me Komisionin Evropian para 3 viteve, nuk kanë mujtë mi lidh 2 llojet pajisjeve që i kemi. Fatkeqësisht gjysa na kanë falë një lloj tjetër pajisjeve, edhe gjysa i kemi blerë tjetër lloj dhe ka qenë e pamundur të lidhim. Do t'i lidhim, mirëfone do të kërkoja edhe disa rekomandime për qytetarët, kisha lutur 1 minutë. Automjetet të mos përdoren pa nevojë kur e shohim që është ndotje. Më shumë persona të shfrytëzojnë automjete, po mundësisht me shfrytëzu transportin urban, mundësisht me ecë. E di që bicikletat nuk nxirren në temperaturë 0 e 9-0, po mundësisht ta shfrytëzojnë se ne pritojmë me ecë me shku në punë kam. Është e shëndetshme me shku kam,
edhe mos të ndikojnë në ndotje, mos djegim përveç druve thata, mos djegim goma, plastika, shumë autoservise sot në Prishtinë dhe në fushë Kosovë vajnë e përdorun nga automjetet që nxjerrin e fusin stufat e tyre sepse japin energji shumë. Ajo është katastrofale për fëmijët e tjerëve dhe për të tyre. Kështu që ka shumë rekomandime që do dalim, t'i publikojmë, kufizohet përdorimi i thëngjillit për ngroje ose mundësisht evitohet komplet, sepse beso që do të ndikojnë në shëndetin e fëmijëve të tyre. Kështu që ka shumë rekomandime cilat do dalim, çdo qytetar në ato momente dimrit do të kontriboj, sepse nuk kemi shkop magjik ta pastrojmë arrin. Zoti Morina, faleminderit shumë që ishte sot me ne. E di që na duhet më shumë kohë për trajtuar edhe më shumë çështje. Profesor, faleminderit shumë. Zoti Gashi, faleminderit shumë edhe juve. Shikues nderuar, kjo është pjesa e parë Imazhit. Biseduam për cilësinë e ajrit dhe për masat që do të ndërmiren për të parandaluar ndotja me temë të ardhmë në Kosovë. Morëm premtim se këtë vit do të jetë pak më ndryshe se sa herët të kaluara. Do të ketë marketing, pas marketingut është pjesa e dytë e këtij emisioni. Me ju është kolegi Arlinda Seda. Çndrojmë ne. Edhe për